Përshëndetje të dashur miq, ja ku po takohemi me videon e radhës, këtë herë për të folur pak për Big Brother VIP Albania 5. Big Brother VIP Albania 5 është në prag të derës. Vetëm 2 javë na ndajnë nga reality show më i dashur, më i mirë dhe më i preferuari i juaj. Ledion Liço, Lori Hoxha dhe Sara Hoxha përsëri janë betuar këtë vit që do të sjellin një spektakël të paparë, që do të sjellin një shtëpi gjigande, që do të sjellin një shtëpi plot me drita, plot me ngjyra, një natyrë jashtëzakonisht botë më vete. Tani, nuk ka shanca dhe nuk ka këmbë që mund të shkelën kreativitetin dhe energjinë që jepet në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5 për dizajnet bukura. Ju e dini shumë bukur, është data 20 dhjetor, data kur do të filloj Big Brother VIP Albania 5, data 20 dhjetor. Dhe me patjetër që ne duam të kuptojmë se kush janë banorët që do të hapin dyert e kësaj shtëpie, që do të bëjnë lojën në këtë shtëpi dhe do na falin dashuri dhe energji të bukur. Përpos që Ledion Liço do të jetë moderatori i këtij spektakli, domethënë tashmë është e konfirmuar edhe nga ana e produksionit, ne kemi arritur të kuptojmë se kush janë banorët që do të hapin dyert më datën 20 dhjetor të vitit 2025 në shtëpinë e Big Brother VIP Albania 5, në atë shtëpi shumë të bukur, me shumë ngjyra, siç e thash, me dhoma luksoze, me divane tepër luksoz, domethënë shtëpi që edhe në ëndër realisht nuk të del. I pari pritet që të jetë Kristi Lamaj, këngëtar, një personazh i njohur për publikun shqiptar, një artist i cili na ka sjellë një muzikë të bukur dhe na ka treguar një karakter interesant. E dyta, domethënë pritet të jetë Hilda Kërtalli. I treti pritet të jetë Rene Refo, domethënë Hilda dhe Rene kanë po të njëjtin në profesion. Më pas Vitmar Basha, i njohur për publikun shqiptar si këngëtar edhe instrumentist, domethënë një personazh i cili gjithmonë në median shqiptare na ka dhuruar dashuri. I pesti pritet që të jetë një rikthim deri diku, Robert Aliaj Dragot. Robert Aliaj pritet që të jetë banor i Big Brother VIP Albania 5. E gjashta pritet që të jetë Angela Martini, modelja e famshme, e cila mbetet në pikpyetje për një jetë luksoze të saj, domethënë Angela Martini pritet që të jetë banorja e Big Brotherit. I shtati pritet të jetë Eugene Plovishti, aktor i Portokallic. I teti pritet që të jetë Ardi Murataj, moderator. I nënta pritet që të jetë Sabina Mete, moderatore dhe Sabina. Dhe 10-ta pritet që të jetë Ina Pashollari, moderatore dhe Ina. E 11-ta pritet të jetë Lore, Lorea Karoshi, është këngëtare. Dhe e 12-ti pritet që të jetë Valer Kolnika. Valeri ju e dini, është ish banor i Big Brotherit. I 13-ti pritet të jetë Kleoniki, modele dhe ish miss. Dhe 14-ta pritet të jetë Jori Mersini, merret me fushën e imobiliareve. Kjo është Jori Mersini. Tani, këto janë banorët të cilët përfliten dhe deri diku të konfirmuar nga televizioni Top Channel për të qenë pjesë e Big Brother VIP Albania 5. Duke që janë banorë shumë të ndryshëm, duke që do të ketë një lojë shumë interesante, do të ketë dinamik, por do ta presim në ditët në vazhdim.